nuk ka një praktikë të tillë në mbledhjen e konferencës kryetare, ajo që ka rastisur në mbledhjen e konferencës kryetare, ajo që ka rastisur është përveç rendit të ditës të përcaktuar, është bërë një urdhër nga kryetaria e kuvendit për të përfshirë në mbledhjen e kaluar si sot një javë, për përfshirë dhe vendimarrjen për raundin e radhës të zgjedhjes presidentit. Por kjo nuk do të thotë që duke qenë se rendi ditës që është ekskluzivitet i kryetarit kuvendit të është përcaktuar si më poshtë dhe një antar i konferencës kryetarëve, kushdo qoftë ky dhe kryetari i grupit të minorancës, të thotë që unë nuk jam dakord me këtë rendi ditës se ka këtë praktikë. Pra rendi ditës është ky. Në rast se një antar i konferencës kryetarëve nuk ka dëshirë të marrë pjesë në diskutimin e asaj pike të rendit ditës, kjo është çështje që nuk e zgjidhet dot konferenca kryetare. Është çështje që i takon secilit do të marrë pjesë apo jo. Kështu që në këtë këndvështrim, nderuar zonja kryetare, mendoj që të vazhdojmë me rendin e ditës dhe natyrshëm pastaj edhe duke qenë se kemi vendosur një praktikë të cilës duhet i qëndrojmë që tek diskutimi për përcaktimin e seancës plenare për zgjedhjen e presidentit të Republikës kemi mediat, meqense mediat i kemi prezent, nuk do ishte udhës që ne të nxjerrim një herë mediat, të diskutojmë atë pikën tjetër dhe pastaj të thirrim edhe një herë mediat brenda se nuk do ishte korrekte edhe në marrëdhënie me ta. Kështu që në këtë aspekt jam kundër kërkesës për ta konkluduar, jam kundër kërkesës paraqitur nga kolegu Alibej dhe i kërkoj konferencës kryetare të procedojë me rendin e ditës të propozuar nga kryetari i kuvendit, e cila ka disponuar me autorizim tek nën kryetari i kuvendit. Faleminderit zoti Ba.